Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe me se vini në transmetimin e drejtë për drejtë, takimit ndërmjet Ponte Prizrenit dhe Vëllaznimit, Shestani dhe Shehu. Topi parë I cili vjen dhe do të kemi pikë të para për Vëllaznimin. Hajdari, kam vetur një ngujur aty, nën presion nga Shestani, Hajdari gjuan dhe shënon. Nichols kërkon në korridor për të deportuar, pasimi është I gabuar, mundësia për të kaluar në e përsi për herë të parë. Zbukuron me këtë treshe të radhës, 5 pikë për Martin, por në kombrojtje. E Vëllaznimit, Brenemi Pavic, duhet të jeti brengosur, e Mogbo. Në fund të këti takimi, kujtojmë edhe një herë, dhe ko shojmë, vete di pambulluar aty, vonë. Pas sukses shumë Divine Miles, pasim e bukur. I fundit. Shestani top I vjedhur nga Divine Miles. Ty Nichols. Nichols, nuk ujtete se ashtë kush për të. I top. Ty Dari, për pak sa nuk I vjedhe topi. Divine Miles gjuan për tre, është I sakt. Këtë qerek. Divine Miles, bukur, lirohat, shënan, e Mogbo. Andi Shehu për tre, Joshua Martin. A do të kemi kundër përgjigje, po. Arti Hajdari, nxjerr topin jashtë, Divine Miles për tre, është I sakt. Emmanuel e Mogbo, nga një kënd I vështirë, pikët pranohen. Kendall e Mogbo, Shestani, për tre, është I sakt. Joshua Martin do të shkoj vetë për një ngulitje. Unis për ngulitje, përfundoj me një dy hapsh. Ka I ndeshje. Robert Shestani për një treshe është I sakt. Dhe mbështetja vjen nga banka. Von, gjuan për tre, për të anulluar krejt punën e mirë. Këton të gjej rrugë për të gjuajtur, nuk arrin atë pasimi shkon anash, për ko, pik të reja për Vëllaznimin. Robert Shestani, ademi pran ti, Shestani për Emogbo. And one. Oh, pikët e veta për sëri, nuk mbulon aty Von Martin, I cilë arrin të kontrolë ato. Art Hajdari, depërtimi ti është I mirë. Dhe pikët e reja për Ponte Prizrenit. Martin, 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 I sakt. Dhe tërë takimit, por, një gabim aty nga Kendall, Divine Miles më blokohet. Ja, shojmë edhe trajnerët 93, 83. Është rezultati përfundimtar I takimit të ndërmjet të Ponte Prizrenit dhe Vëllaznimit.